Muhammed Mustafan, ai që mjeli dashuri, thonjë sahabët, kur ka ardhë gruja që ka bon zinate Muhammed Mustafaja, i ka thonë nja Resul Allah, ka bon zina, pastrom, oj dashmi Zotit, pastrom, Muhammed Mustafaja e ka këti kokën që të nanë, se njeri dashurijës, njeri i rahmetit, njeri i mëshirës, prapi dulin që të rënan, tha, ja, Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, pastrom o burë, pastrom o i dashmi Zotit kam bon gjuna, a e dishka të me thonë me të pastru prej zinas, nëse ke bon zina, subhanallah, në zjanë gjenemit, thojnë ulemaja, djetarët prej hadithëve të Muhammed Mustafas, thojnë, aj që ka bon, ata që zina qartë e këti umeti, kur të hinë zjanë gjenemit me u dënu, thot gjenem lid, kanë mizan hun, kanë me thonë Allah, Allah kushini besarat kemë. Kanë me thonë zina qartë e umetit të Muhammed Mustafas, edhe ata që s'janë musliman, kanë me thonë Allah, Allah, ne i prishën rahat lëkin, ni me kemë të bon, të dënu, po matë këshis kanë në këta. Tha pastro, ma di shka të thonë me pastro, me shti dherë tonë dhe dhe me gurzim me të gjujtën, deri sa të vdes njerë nësi ke bon zina i martunë. Subhanallah, zëruna zotë. O Allah, runa. Muhammed Mustafaja i tha, tha, shka puna jote? Tha, ja, Rasulallah, pastrëm, tha, se kam bo zina. Tha, shko. Shko, tha, nërën shpej dhe tonë, hajde ma vonë. Edhe, pra, mas disa ditve, tha, kam me shtë zane. Tha, shko në shpej ku ta linë shajde. O, vlezër, a di ku po du të dalën, e di ku në qëtër kërën po du të dalën. Që po më dhe mua dhe juve, e di që ju dhe. Tha e boni fëmijën praperë, tha e linda, tha ja Rasul Allah, tha mitëm, tha, bilin atë dunja mësë dënona, në këtë dunja për i dëroj gurëzit, në ashtë, në atë dunja mësë dënona. Tha Muhammed Mustafa, shko tha është për edhe në herë, Rasul Allah i përdo të alargojë që të pendohet ajo, mësë të mise, se fëmijën do të arritët, pendohet të Zoti, tha shko tha ku të nisë e fëmija me hangër, me dur të veta, me edhe i bukën, së mundin, tha qatër hajde. Shkoja jo, kur nisi fëmija mu shagite me hese, vetë me thij bukën, erdha e pra, tha, ja, Rasul Allah, a më stirë rezonja? Jo. Tha, ja, Rasul Allah, pastram. Subhan Allah, atëherë emri Zotit shkoj në vend, atëherë, po ku është përenda e kësaj, që e përmenda, shqyqorë vëlezër, orë vëlezër, kjo atë dashuri, a di shka tha Muhammed Mustafaja, pa në regullë, po nuk te një baskone dhe une, a di shak ishmi bo sefte, kur dhe venit dikush të thoje, kam bo këtë gjuna, kam vedh, kam bo zino, kam me shtatë zone me zino, a di të parën shak ishmi bo na, mentaliteti i mikt i joni, njëzëte këti shekullit, njëzëte kursurit shekull, njëzëte njëshit, këti shekullit ton, mentaliteti i prisht, mentaliteti i smut, mentaliteti me viruse, mentaliteti i vakcinave të një pas njëshme. A di shka kishte bo? Kishte me thanën, me kanë, kusha baba. Merak, kemi merak me gropu me ditë shumë. Kemi merak me i ditë këtë punë, a në vetë jemi të rast dërë këto me gjunahe. A Muhammed Mustafaja nuk e veti, orë vlezër, nuk e veti me kanë e ki, hiqë se veti. E mitën atë grojën nuk veti me ka ashtë, me ka e kije, kusha baba i këti fëmijës, nuk e veti pse, zdeshti me shplu një gjuna që Allahu e kam bulu, sot shka bot në për rjetët socialet e ne muslimanët, gjuna që i mbulon zoti, unë edhe ti shplojmi në për TikTok-ën edhe për rjetët socialet, gjuna që Allahu i mbulon, ne i shplojmë me zvete, anite, amore vesh, a një të prami që ka u folke në për qitet, në për mahal, në për lagje. O Allah, runa o Zot, u zona ja Rab, mbrona ja Rab, o Zot mundësona i dashërinë Muhammed Mustafas, o Allah mundësona i dashërinë Muhammed Mustafas, për njerëzi që e ka pasën, sykër se edhe në fundë dhe zoni pëthirë, sykër a i Palestini.